Bismillahirrahmanirrahim. Në realitetet tona, ka shumë njerëz të cilët, përveç botës së besimit, ku duan të integrohen, dhe të bëhen pjesë e të lartësohen, vuajnë akoma dilemat e gjunaheve dhe veprimeve të ndaluara, ku janë përfshi për një arsye një tjetër në jetën e tyre. Para ca kohësh, një djalë i ri më shkruan dhe më kërkon mendim për një veprim, për një punë që ai bën. A është e lejuar, apo nuk është? A bën që ai të vazhdoj në këtë punë, apo duhet të frenohet dhe të ndalohet e të kërkoj për një punë tjetër? Dhe pas i marrë dhe jap me të, i shpjegoj që kjo punë është tërësisht e ndaluar në fenë islame. Pra është diçka krejtësisht haram. Dhe njeriu që angazhohet me këtë punë, patjetër që fiton ndëshkimin e Zotit. Nuk arrin razillekun Allahut Azza wa Jall. Nuk bën që një njeri i cili falet, që ka tiparet e muslimanit, tiparet e besimtarit, ta bëjë këtë punë, një punë e ndaluar. Dhe personi merr dhe jep me mua, dhe sikur don që të më bind se ai nuk mund të shkputet nga ajo punë. Dhe sikur don të më bind apo të kërkoj e të gjurmoj se mos ka ndonjë tolerancë a rrugës zgjidhje. Ndërkohë kjo më kujtoi Hazreti Ibrahim ibn Edhemin, një burr i madh dhe dietar i pashoq nga shtresa e pasuesve të tabiinëve të sahabët pejgamberit ton alayhi salatu wasalam, të cilit i erdhi një ditë një djalë i ri, gjunahçar. I tha që unë bëj shumë gjunahe, unë duhet të pendohem, mirë po gjunahet më frenojnë, unë du të ndahem nga jeta e zullumit, e padrejtësive, e ndalesave. Mirë po, ato më tërheqin. A ka ndonjë zgjidhje për mua? I tha patjetër. I tha çfarë? I tha të bësh gjunahe, por me 5 kushte. Pra, bën që të duash prej gjunaheve, vepro sa të duash prej harameve, por me 5 kushte. Djali i ri u gëzu pa mas, tha, sa mirë, me bëj gjunahe, por me kushte, i tha patjetër, më thuj. I tha e para, nëse ti vendos të bash një gjuna, apo të shkelësh një prej urdhëresave hynore, a të bash një prej harameve, bën mos që këtë ta bësh jo në tokën e Zotit. Ky djalë u habit, i tha, po krejt toka është e Zotit. I tha, po nuk turpnohesh që të shkelësh urdhën e tij e të veprosh ndalesat e tij mbi tokën e tij? Uli kokën. I tha, e dyta, nëse ti vendos që të ushqehesh diçka të ndaluar, a të bash diçka prej ndalesave, bën mos që të jetë jashtë rrezikut të tij. Pra ushqehu me diçka që nuk është rrezik i Allahut. I tha, po gjithçka është rrezik i Allahut. I tha, nëse gjithçka është rrezik i Allahut, a nuk tupnohesh që të ushqehesh, a të veprosh diçka që vjen nga rreziku i tij? I tha, mësoj të tretën. I tha e treta, nëse ti vendos të bash një gjuna, bëj atë, por në një vend, a në një hapësirë ku Zoti nuk të sheh. I tha ky djalë i ri, po kudo që të jem, në vend të hapur, a në vend të fshehtë, në mes të njerëzve, a larg tyre, çfarëdo që të bëj, Allahu është me mua, Allahu më sheh. Ne nuk ikim dot nga vështrimet dhe vëzhgimet e tij. I tha atëherë, a nuk turpnohesh që Allah Azza wa Jall me të pa duke vepruar diçka të ndaluar mi tokën e tij, në hapësirat e rrezikut të tij, ndërkohë që ai është që sheh edhe ndëgjon çdo gjë. Djali i ri uli kokën. I tha e katërta, nëse të vjen meleku i vdekjes për të marrë shpirtin, ti thuaj atij prit pak. Unë do të bëj tobe dhe hajde mas një ore, të pendohem, të lahem, të pastrohem, të kthehem nga Zoti im dhe ja ku e ke shpirtin. I tha, po kjo nuk ndodh, sepse meleku i vdekjes kur vjen, ai nuk na pyet se kur duam të largohemi. Ai e merr shpirtin me një herë dhe mesela mbyllet. I tha atëherë, a nuk turpnohesh që të vi meleku i vdekjes dhe të gjej në diçka të ndaluar? Djali i ri uli kokën. I tha e pesta, nëse ti do të jetosh gjithmonë në rrugën e gjunaheve, nuk do të pendohesh dhe nuk do të bëhesh pishman për çfarë ke bërë në të kalumen dhe do të qëndrosh besnik i harameve dhe munkerateve. Nesër kur zebanit e xhehenemit
të marrin për të hedhur në vendin e ndëshkimeve, ti iku atyre, mathja vrap dhe drejtën xhennet. I tha, po kjo nuk ndodh, sepse ata kur të marrin, askush nuk mund t'i shpëtojë. I tha, a nuk tërpnohesh nga Zoti jot, që të ka dhënë krejt këtë të mira, e të ka begatuar me mendjen tënde, me shëndetin tënd, me mirësi pafund, që të vazhdosh në rrugën e harameve dhe mos të pendohesh. Njeriu ulu kokën, edhe thuhet se u pendua. Të dashnët e shtrejt, ne nuk gjykojmë asnjëri. Dhe kemi të ndaluar që të paragjykojmë dikë. Mirë po, jemi të ftuar që të kërkojmë falje fillimisht ne personalisht për gabimet tona dhe gjunahe që bëjmë, Zoti na rujt, Zoti na udhëzoft drejt më të mirës, e Zoti na falt për çdo gabim që bëjmë, e na frymëzoft për të mos u nda nga ndjenja e të kërkuarit falje, sepse të gjithë ne gabojmë. Të gjithë ne gabojmë, siç thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, krejt rasa njerëzore janë gabimtar, por më i miri i tyre është ai që pendohet për gabimin e bërë, e nuk kthehet më tek ai. E para, e dyta, i lutemi Allahut azza wa jall që mos na bëj paragjykues, mos na bëj gjyqtar. Ne nuk kemi shkopin e atij që tregon me gisht që ky bën, ky nuk bën, ky është kështu, ky është ashtu. Ai që e bën një gjatë të tillë tregon se është njëri i falso. Dhe është besimtar i sumur. Kushdo qoftë, ma i madhi qoftë, ai që udhëzon njerëzit drejt të paragjykimit të tjerëve dhe i tregon të tjerët me gisht për t'i korrit, për t'i poshtnu, për të dukë si ma e mirë përpara tyre, është i smur. Mos u merrni me atë. Ne duhet me bashmos, me u pendu çdo ditë, me kërku falje çdo ditë dhe kur dikush vjen dhe na kërkon një mendim dhe don që të afrohet nga dera e pendimit, të bëjmë çmos që ta marrim për dore sa do gjunahe që të ketë bë, e mos ja mbyllim derën e pendimit. E njëkohësisht, mos e bëhemi tolerant për të pranuar çdo ndalesë dhe për të thënë nuk ka gjë apo e veprove, sepse në fe halali është halal, e harami është haram. E i lumi ai i cili jeton me faqe të bardhë dhe në rrugën e halalit, dhe i ngrati ai i cili është përly me harame, i shijon ajo gjendje dhe nuk e merr mundin për të rrugëtuar drejt pastrimit, drejt pendimit, drejt faljes. Allahu na udhëzoj drejt më të mirës. Allahu ju dashtë.